Për pak sekonda, gjithçka mund të kishte marrë fund. Gjesti ishte gati të largohej, të mbyllte kapitullin e tij në shtëpinë e Big Brother VIP. Trupi i tij ishte ngritur, mendja kishte marrë vendimin, por një moment i vetëm, një çast i papritur e ndali. Një sekond më ka shpëtuar, tha ai, duke betuar se ajo çastësi e ndali në prag të dorëzimit. U çova dhe u fala. Një veprim i thjesht, por i ngarkuar me besim dhe përkushtim, e ndali nga një vendim që do të trondiste jo vetëm lojën, por edhe realitetin e tij. Gjesti ka kaluar mbi 150 ditë izolim. Nga një reality show në tjetrin, nga një botë e mbyllur në një tjetër, ai ka ndjerë barrën e rëndë të psikologjisë njerëzore. Një lojë ku realiteti dhe manipulimi ndahen vetëm nga një fije e padukshme. Ai e ka thënë shpesh se është lodhur, se nuk mundet më, se dëshiron të largohet. Por, çdo herë diçka e ndalon. Pse? A është frika nga dështimi? A është presioni i një loje që tashmë nuk ka më rregulla? Apo është vlera financiare që i është vënë qëndrimit të tij në këtë burg të art? Në një bisedë të tensionuar me Danja Kokën, ai pranoi atë që shumë kush e kishte vënë re, por askush nuk kishte guxuar ta thoshte me zë të lartë. Kam qenë duke dalë për pak. Një sekondë e madhe ka qenë, zëri i tij dridhej mes fjalëve. Danja e pyeti se çfarë e ndaloi. Ai nuk hezitoi të përgjigjej. Ai sekond ishte që u çova dhe jam falur. Por realiteti i shtëpisë nuk të fal. Loja është bërë një labirint i errët ku çdo tentativë për të larguar një banor nga gjesti shkatërrohet nga forca të padukshme. Ai i heq këta banor nga dera, por dikush tjetër i shtin brenda nga dritarja. Derisa gjesti i nxjerr banorët e tjerë jashtë, forcat të tjera i fusin të njëjtë përsëri brenda, në shtëpinë e Big Brother VIP, duke e çuar atë në prag të çmendurisë. Kjo e ka çuar atë në kufirin e tij mendor. Gjesti nuk është më thjesht një lojtar, ai është një njeri që po lufton me realitetin dhe iluzionin njëkohësisht. Çdo ditë është një betejë për të ruajtur ekuilibrin, çdo natë një mak që nuk ka fund. Ai ka kërkuar disa herë të largohet, të marrë zarfin e zi dhe të dalë me kokën lart. Por çdo herë, një dorë e padukshme e ndalon. Është paraja? Është fama? Apo thjesht fakti që loja është bërë një burg nga i cili nuk mund të shpëtojë? Por tani, gjesti është në një udhëkryq. Prajmet e ardhshme do të jenë vendimtare. A do të arrijë ai të çlirohet nga ky rreth vicioz, apo do të mbetet një figurë e burgosur në teatrin e madh të një reality show që nuk njeh mëshirë? Një gjë është e sigurt, momenti i tij po afrohet, dhe kur të vijë ai sekond vendimtare, nuk do të ketë më kthim prapa. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni like, të lini një koment dhe të shpërndani me miqtë tuaj. Për më shumë përmbajtje interesante, klikoni butonin subscribe dhe mos harroni të aktivizoni njoftimet duke shtypur ikonën e zilës. Vizitoni kanalin ton për të mos humbur asnjë video të re. Ju presim!